Horoskopi për nesër e premë të 7 gusht 2020. Dashi, një takim, një misia po diçka e papritur mund të transformojt në dashuri. Kujdes duhet reguar me financat. Në pun gjera do të eci nga dal, nda i mund do huni që t'i shmang një investimet. Demi, bëni kujdes nëse jeni në një lidhje, pasi partneri mund të mos i keti dhe të qarta. Në pun mund të ketë zhvillime pozitive, ndërsa sforcimet që duhet të bëni janë të shumëta. Binjak, dashuria paraqitet mjaft mirë, por gjatë pas zite zhëtë të bëni më shumë kujdes, pas e mund të debatoni për gjërat të kota. Në punë do të ketë vonesa, kujdes duhet reguar me financat, pas i kam shumë shpenzime se hyrje. Gaforia, kjo e premte nuk është dit ideale për dashurin, por shumë shpet gjërat do të përmirsojen, nërsa përsa i përket punës do keni mundësi të merë një ditë shka më shumë dhe mund të keni propozime interesante. Luani, ju prek një ditë e mbushur me tension dhe polemika, gjatë së cilës do të inatoseni lehtësisht. Lidhjet e lindura kove të fundit mund të kenë probleme ndaj duhet treguar kujdes. Në punë duhet të bëni durim pasi shumë shpejt do të paraqiten mundësi më të mira. Virgjiresha, çiftet e reja do të jetojnë momente të vështira. Do të kenë probleme personale për të zgjidhur. Në punë do të kesh dyshime dhe pasiguri. Bëni mirë që të qartësoheni në rrugën tuaj. Peshorja, kjo është një periud një aftë e favorshme për dashurin. Një raport i vjetër do mund të rikuperohet, nërsa ata që janë vetë mund të kënë takime interesante, në punë të të ketë mundësi të reja. Akrepi, me ndikimin e kundër të hënës në dashuri duhet bërë kujdes, për shkak se jeni lënduar në dashuri nuk ndihën i gati për të rikëthyër në lojë, Në punë merë një gjithkon që duhet dhe bëjë një gjerat me kujdes. Qigjetari, gjatë pas ditës gjërat në dashuri shuridë të komplikojën dhe të i duhet të kini shumë kujdes, mund të ndjeni të tensionuar gjatë saj ditën dhe i, i mundohuni që të mërë një më shumë për të bërë gjërat, në pun mundohuni të shmangi debatet dhe polemikat. Bricjapi, me pranin e hënës dhe marsit në anën tuaj, gjëra do të jetësin mirë, kjo e premte do të gjejë për gjithësisht pozitiv, edhe puna paracitet mjaft mirë ku kushillat e të tjerve mund të vinë në ndimë. Ujori, nëse në dashuri situata është e pa qartë, mund të vendosni që të jep një fund. Nëse nuk ndjeni të vlerësuar, do të largojni nga dikush. Në punë gjërat para të komplikuara dhe do të ketë probleme. Peshit, kjo është një moment i komplikuar për ndjenjat ku do të keni dëshirë për të dashuruar, por disa raporte do të jenë të vështira. Do të keni mundësi që të merë një ditë shka më shumë. Në punë bëni mirë që të mos gudzoni.